E di se sa është rëndësishme të na me pas djalë, se Po. vetë prindit e mi kanë pas 19 fëmijë, për me pas një djalë, i kanë bu 10 qika, 10 vajza, para se me pas djalin. Po. Burri jem këtë gjithë ka dëshirë me pas vajzë, e Kështu që ju nuk do të kë ka pas ma shumë ndaleni. dëshirë. Ju nuk do të ndaleni, Falë. deris, ju nuk do të ndaleni pas djemve derisa të keni vajzën tuaj. Inshallah ju.